Besimi që kishte tek dhëndri dhe e motra, i kushtoi rreth 500.000 euro dervish Gjocajt nga Kovraga e Istogut. Gjocaj pretendon se u mashtrua nga buri i motrës së tij, i cili tokën me vlerë rreth 500.000 euro, ja përvetsoi me vetëm 16.000. Planin e tij dhëndri i Gjocajt e filloi duke i ofruar ndihmë financiare pa kushte këtij të fundit. Fare din regje të banë dhëndri, buri motrës, mi ka dërguë në atë kohë 6.000 euro për rregullim në shtëpis, me insistimin e tij, domethënë me kusht që më ndihmoi. Ka shpërë dëshin, ka thonë suedeze për i tri Federico, edhe motra e më Sabuja gjithashtu, tret kanë shpërë dëshin që më mi dërgu parët për me rregullu shtëpin, 6.000 euro si dhurat. Edhe pse në fillim kom hezitu, për shkak se shumë e madhë më ka dokë, prapë se prapë kanë insistu si ndimes, edhe mi kanë dërgu 6.000 euro për rregullim në shtëpis. Pastaj mu më kanë dhënë një shumë pe 10.000 euro, prapë në bisedë si me familje që kom bisedu, kanë s'ke nevoj më hinë kredi në Kosovë, jenë kamatët e larta, na t'i dërgojmë si hua dhenje. Mirë po dërgimin e këtyre të hollave nga Suedia në Kosovë, dhëndri i tij Fahreddin Rexhaj e kishte bërë përmes bankës me titull si pagesë për tokë. Këtu kishte nisi gjithë mashtrimi që dervishi pretendon se ju bën nga buri i motrës së tij. Kur në emër të huamarrjes dhe dhuratës, Fahreddini ja dërgoi 16.000 euro, por hilja qëndroi te fakti se paratë u dërguan përmes bankës dhe aty shkruante se u bën për pagesën e tokës. Por dervishi insiston se dhëndri ja fali 6.000 euro e 10 të tjera ja dha hua. Mirë po, edhe këto 10.000 euro si hua dhani, edhe ato 6.000 euro që mi ka qu si dhurat, të gjitha i ka cek në emër të pronës 93 thypër 3. Për mes e banking, përshkrimin e ka bo për parcel 93 thypër 3. Pasi ja dërgoj të holat, Fahreddini i kërkoj miku të ti dervishit edhe partneritet për biznesin e ti, të cilin e kishtë në tokën e këti të fundit. Në këmbim të kësaj ndihme dhe ofertës për ortakri biznesi, dhëndri i ofron vëllau të gruas dervishit që për një periudhë t'ja kalon të tokën në emër të ti. Mirë po në kumë kuptu ku ka ardhaj për i Suedie, ku ka thonë që mundë me bo një marveshje kështu për shqitbje në pronës vish formalitet, për një periudhë caktu me kohore, dhe sa të regullu që ishte e pronës e legalizimi këto gjitha procedurat komunale që da është me regullu. Edhe ato e kom po që ai nuk i ka bo përshkim ashtu që shduhet, dhe më thonë, një farforme më ka mashtru. Unë e prapë se prapë të dashtë mi besu atinaj, po më thonë hajtë, mas një vitin 2 e këmë regulluat që eshtje. Në vitin 2017, përmes një kontrate tek noteri, Fahreddin Rexha merë në pronësi tokën e mikut si drejtori kompanis Cerca Teknik dhe rjedhimisht bëhet pronari parcelës për 65 ari për vetëm 16.000 euro. Por pavarësir dyshimeve që dervishi filloi të kishte për dhëndrin, thot se që të sonin fjalet e së motrës e cila i premtonte se çdo sant po bëhet në të mirën e familjes së tij. Njëtet fjali që mi ka thonë dhëndri, do më thonë Fahreddin Rexhaj, njëtet fjali mi ka thonë edhe motra. Do më thonë fjalet e ty një përput me zveti, dojmë më bashkëpunu, gjithë shka përbojmë për ty, gjithë shka për ty, për në fund të dullë një diçka kajt tjetër, do më thonë. Si është një mashtrim komplet, do më thonë, edhe për dhëndrit, edhe për motrës. Dervishi vazhdonte të investonte dhe po punonte bashkë me dy djemtë e tij në këtë biznes i cili tashmë nuk figuronte në emrin e tij. Pas një kohe, dervishi vendos të bisedojë me dhëndrin e tij që parcela të kthehej tek pronari i vërtet. Mirë po një gjë e tillë nuk po pranohej nga Fahreddini. Kur kam kërkuar me kthy prona, edhe pse kam premtuar 100 herë, ta jo, kryej po nuk ka. Në këtë mënyrë, dervishi kuptoi që toka të cilën e trashëgoi nga jati, prej 65 ari, ju morë nga dhëndri dhe e motra për vetëm 16.000 euro. Si pas ekspertizave që janë bërë nga ekspertët e kësaj fushë, vlera e tregu të kësaj parcele, arrin çmimin deri në rreth 500.000 euro. Vlera e pronës do më hanë është llogaritë në atë kohë rreth 450.000 euro, e sot vlera e pronës është për 1.500.000 euro. Domthonë, po pagesën e ka bërë sipas marrëveshjes formale që kemi pasur 16.000 euro, që s'është kërkon me realitetin, s'ka të bëjë me realitetin. Përveç ndjenjes së zhgënimit nga një mashtrim i tillë që u montua nga e motra, dervishi dhe familja e tij u dëmtuan ekonomikisht, ku bashkë me dy djemtë e tij mbetën të papunë. Po na ka dëmtuar shumë për shembull se unë me dy djemtë kemi mbetë papunë, edhe shoqja që kanë pjesërisht të punësuar me këto, domthonë katër anëtarë të familjes kemi mbetë papunë, pa tarnë domthonë normale. Në më të shu një biznes është një gjonë shumë e fështirë, dhe më honë, edhe komet bëjsh të banka dhe disa boqe që përshkak që s'po mujë më përdu, s'po mujë të asë më fitu ose me la boqet.
Për Kiksin, ai rëfeu që pasi kuptoi se u mashtrua dhe prona ti ju mor. Ai bëri kërkesa që të paktën ta arrinte ti nxirrte nga objekti, makinerit për të cilat kishte investuar afër 200.000 euro dhe të vazhdonte punën diku tjetër. Por dyert e objektit ku zhvilloi biznesin e ti për vite me radh, u mbyllën nga dhëndri. Edhe kom investu në makina, kom investu shumë dhe më në makina, edhe tash të pe një masit vitit 2023, mi kam qelë punëtërin, mi kam qelë dyët dhe më hanë, mi ka bloku makinat në vlerë për 160.000 euro. Pas dëmtimit të madh të ekonomisë familjare që dervishi thot që e pësoj nga mashtrimi së motrës dhe burit të saj, ai humbi edhe motrën. Pasi që nga mars i vitit të kaluar, ka ndërprerë komunikimet me të dhe bashkëshortin e saj Fahredinin. Nuk kam marrëdhënie të mia, parasysh se edhe ajo është bashkëpunëtore e dhëndrit në mashtrim, domthonë bashkë pjesëmarrëse që është me qujt, edhe kur mota e bën një mashtrim të tillë, atëherë s'ki çka më diskutoj diçka të mirë. Nuk flasim që një kohë caktume, parasysh se ajo sjell shumë keq, domthonë fjalë ofenduese, sdomicë e cila të qyshë si, edhe gjithmonë pronës s'ki shans me këty, na e kemi paguë, domthonë që so gjëna është që s'kan të bëjë me realitetin. Dhëndri dhe motra e dervishit jetojnë në Suedi dhe saher që kthehen në Kosovë. Si pas dervishit, i dërgojnë mesaje kërcënuese këtij të fundit, duke i thënë që të heqë dorë nga parcela, sepse vetëm mund të përfundojnë në burg. Madje ai rëfen se Fahredinit që nga koha kur ka ardhur në Kosovë, sillet rreth shtëpisë tij me vetur dhe fotografon atë. Me të gjitha këto, Gjoca i thotë se ndjeti provokuar dhe i kërcënuar nga dhëndri i tij që po vazhdon pushimet e tij në Kosovë.